Një palestinez për plasim e automjetin e ti një grupë pëmësorësh në qytetin e Jeruzalemi, duke plagosur 4 polis dhe një qytetar. Më pas, a i doli nga makina dhe tentoj të i vriste, por ndëryra në kohë një roje të sigurisë që api zjarë dhe i plagosi shmangu tragedin. Gjarja ndodhi në afërsitë e një stacioni policor në lindje të qytetit, një zonë ku janë regjistruar disa incidente të tilla vitin e kaluar. Së dhënësi i policisë izraelite e cilësojnë gjarjen një sulm terrorist.